ngushëllime së pari edhe faleminderit që jemi ne për sqaruar aq sa mund të sqarojmë ne për historinë e Faton Hajrizit. Sipas teje çfarë ka ndodhur? Edhe kur ka qenë kontakti i fundit që ke pasur me ta? Po, kontakti i fundit, vikendin e fundit që ka pas Fatoni, ditën e parë ka qenë me mua, kurse ditën e dytë ka qenë me Shushni. Edhe shkuo dorzu, do të thon bosh që ka pas vikendin si çdo herë që ka dalë një herë në muaj. Mandej atë ditë që është dorzu, nesrit veç ka ndodh rratia, është ik pi burgit, arsyeja më besoj që e keni ndëgjuar dhe lajmet edhe mediat edhe Fatoni që ka full live më nëpër Facebook, që ka publikuar, që ka hek, që ka përjetuar nëpër burgje. Mendon që është ai autori i vrasjes policisë serbe? Nuk jam gjarje, si pas medjavë që shpofolin, nuk e di. Komunikoje me të shpesh? Po, i kum pas komunikime, edhe kërë ka në rati, kemi fol, kemi bisedu, kemi fol me kamia, i kum thonë. Qfar të ka thënë gjatë kohës që ishte në rati? Për qfar të ka, do me thënë, qfar të ka thënë, qfar porosijet ka thënë? Nuk e ka pas atë në nimë, se ka thonë, adin plan jo në konë që unë me mitë shtatë zonë edhe ajmë ju këthu jetës, aden. Po, nuk e di kush jam u shikryt edhe që ka ndodhi, pëse ndodhi kjo, pëse e puna dhe i këtu që Fatoni së sështë. Me sa informacion dhe me sa afer jeti me familjarët e Fationit, ne kemi parë nga autoritetet e Kosovës që ata kanë kërkuar... Kam informacione me nanën e Fationit, me babën foli. Kërë kom marë vesh rastin Facebook, jam hyë, edhe zdijas me të regu mas pare, jas me spjegu, më ndje, ka thirë baba i Fatorin telefonëm, ka shprej ngushlime, thash, baba, është e vërtet, tha, po e vërtet, është. Tha, ty t'la, tha, po neve në la dhe mas keqëte. A kanë kërkuar ata që të shojnë trupin, Liridona? A kanë kërkuar ata kontakte me autoritetet serbe? Po, kanë kërkuar... Kretë, kemi qëtë me pa trupin, ta mën puna mësë me pa dhe na trupin e tina, po se ditash... Ka rritur dikush nga familjarët? Ka rritur dikush nga familjarët? Me sa kemi marë informacione, dikun dhe deta dyjava mundet me shku për me pru trupin, po na po kërkojmë dhe na që ato imi të kërku. Ndërkohë në media flitet për një pasaport që ati është gjetur, që ka qënë pasaporta e vlajtë të ti që jeton në Gjermani, apo jo? Po, nuk jam, amon, nuk kum folën me Artonin, aden për desa Fatoni që atë kosht aratisën, nuk më bisedu me Artonin asë njerë. A, kuptoj. Qfar me ndonë, qfar pret tani? Së po di që am jo thonë as juve, mo... Na përdej sa kemi marrë vesh për vdekjen e tina dhe besëm që halë nuk kemi të bestu. Se ma mediat ma e për gjithë që kajem të shkru, të full. Qfar nuk të pëlqen nga to që shkruen mediat, si pas teje, qfar nuk është e vërtet? Cila është e vërteta si pas teje që po shtrëmbërohet në media, po interpretohet kesh? Mendimi e mështë adin që menoj që gjithë është gjallaj. Mendon që është gjallë? Pa e po trupin e tina... Mendojnë që është gjallë. Qfar të bënd të mendojnë që është gjallë? Po, media zakonisht janë të postu shumë foto, apë dhe në qysh. Po, tani besoj që dhe Fatoni gjatë rrugës, gjatë lodhjes, qysh ka ikë në malë mas 4-8 ore, qysh është shpallë dhe qysh e kanë qitë mediat, a i në malë që ftyra ju ka lodhë, edhe si e kumë po trupin e tina se une njëma shumë se që një baba dhe nona e tija, po kuptën. A ma kështu një që përqin që aja është, po ka njëherë dhe mediat bojnë me dyshu, mos me menu që është aje. Dhe me thënë ty dyshimet të vinë nga mediat, dhe me thënë sepse disa mediat thonë që nuk mund tjetë e vërtet që aji është vrarë, ti të në tonë të besosha të gjë. Që është? Kishit lën një plan, kishit një plan, atë të regon të ajtë të gjithë? Me Fatonin kemi pas shumë, jemi konë shumë të lidhë njëni me tjetërin. Nuk e kemi mendu jetën që dhe me thonë me jetu pa njëni tjetërin, asaj pa mua asën për ta, kemi pas plane për tardhën. Kemi pas plane me kryu fëmi, me kryu familje, kemi mendu gjithë shka.
po pse vjen din këtë pikë, nuk jam, zdi as, nuk di as me fol, as me spjegu, as, jam shumë e trunditur për këtë ngjarje që na ka ndodhur. Mendon që mund të jetë përdorur nga dikush? Nashta edhe kjo, nashta si, se di, nashta edhe shushnia, nashta edhe, se di, nuk muj me ditë. Rrethi familjar as na, përgjithsisë po mujna as me ditë, as ku më kapë mas pari, ku më lidhë këtë temë, që shki ka ndonë gjarja këtina. Të kuptoj. Dhe ndërko pret nga autoritetet Kosovare apo Serbe, të kenë një përgjigje për trupin edhe detaje që do t'ju bidhni njëve dhe familjen për qëfar ka ndodhur? Normal kërkojmë që trupi i fatonit më prunë në Kosovë, me marë shteti unë të pakten edhe me ditë a është taj apo së është taj.